Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. derit! Një vaj u liri me këtë përbërje dhe e pini, do kuroni këto probleme shëndecore. Fama e ti është e një orë në dërshekuj. Ullëntimet moderne konfirmojnë e se vaj u lirit është që përbërës që duhet të shtohet në dietën e përdiqme. Një studimi fundit pëhonë se sa më shumë të përdor një vajnë e ullirit, a ish më shumë do të ambroni trupin tuaj nga sëmundjet kardiovaskulare, alzajmeri, por edhe nga vdekje e parakoshme. Ndër vajrat vegetal të ngrënqëm, a i ka një përçindi më të lartë të ndyrnave të pangupura, të cilat reduktoj në kolesterolin e keqle dhe lë dhe rrisin hëdëllën e mirë. Për më tepër, ullë presionin e gjaku dhe përmban komponime bimore, që ofrojnë vetë i anti-inflamatore dhe anti -oxiduese. Doje të ndryshme të vaj të ullirit janë të disponueshme në trek, nga i zakonçmi i cili është shumë i thjeshtë, vaj e ekstra i pasur i ullirit janë nështë të nështruar një procesit të thjeshtë të bluarje dhe pas një trajtim që ndryshon cilësin e ti. Në të kundër, vaj i zakonçmi i ullirit ka pësuar një sër proceses dhe më pas përzjet me 5-15% ekstra të virgjë. Vaj i ullirit mund të merë i papërpunuar në salata dhe në perime a jeshtë një zëvëndësues shumë i shëndechëm i gjalpit në gatime. Natyrisht kërkon një model më të përshtachëm të zakoneve të shëndechme për të siguruar një shëndet më të mirë. Njësasi e moderuar e yndyrnave vegetale e kombinuar me zakonet të tjera të mira, janë edhe qëllimet kërësore përse duhet të përfshini vajnë e ullirit në shëndetin tuaj. Vajnë e ullirit është përdojër prekosh për qëllime mjekësore dhe jo vetën. Kullondimet të më pashme kanë të reguar se zvogëlonë rezikun e zhvillimit të tumoreve të zorës të trash, së mundjeve të mëlqis, inflamacionit kronik, astmës, diabetit dhe kolesterolit të lartë. Konsumimi për diqemi vaj të ullirit, me të makën bosh mund të përmjërsoj shëndetin dhe pamjen të vaj. A i parandalon kaps lëku. Vaj stimulon prodhimin e enzimave të tretëse dhe funksioneve të sistemi të tretjes. Nëse keni shpesh probleme me kaps lakun, në mëngjes me stomakun bosh, duhet të merë një luk gjede me vaj u lirit a përzjeni atë me një luk qaj me lën klimon. Kjo përbërje do ju ofroj një mbrojtje më të mirë për sistemin tretës dhe do lehtë gjithashtu problemet e kaps lakun. Do të ofroj funksion më të mirë për sistemin e tretjes. Vaj stimulon prodhimin e lipazëve, enzimave që regulloj në sistemin e tretjes marja e vajt u lirit me stomakun bosh, ose para vaktit mund të parandalojë fryrjen, aciditetin e stomakut, madhje dhe ngërqet e ti. Parandalon nivelin e lartë të kolesterolit. Studimet kanë të reguar se konsumimi për diqëm i vajt u lirit, ekstra dhe virgjër, u lërë e zikun së mundjeve të zemrës dhe kolesterolit të lartë. është veçanërisht efektiv të njërzit që marim vaj u me stomakun bosh në mëngjesë reduktohen rezikun e tumoreve. Vaj u lirit ka një efekt të shkëllqyër antioksiduas dhe u të më parshme, kanë ka në treguar se mund të zvogëlojë rezikun e zhvillimit të dojeve të ndryshme të tumoreve, veçanërisht ato të zorës të trash. Lehtëson simptomat e sëmundjeve kronike Nëse vuani nga artriti, sigura që të merë një vaj u liri ekstra të virgjër më stoma kumbosh, të të zvogëloni inflamacionin dhe do të lehtësoni simptomat e artritit nëzit humbje në peshës. Vaj u lirit është një burim i shkëllqyveri acideve e ndyrore të pangopura dhe u luntimet kanë të reguar se mund të reguloj nivelin e oreksit. Marja e këti vaj në mëngjes me stomakën bosh do të reduktoj marja në kalorive gjatë ditës. Vaj e ekstra i pasur parandalon ndryshimet e papritura të niveleve të sheqere në gjak dhe në këtë mënyrë kontrolon dëshiren edhe për ushqimet të mblat vaj u lirit dhe një vënd kryesor në gatimet tona, por gjithashtu a i mund të përdoret edhe për benefitat të tjera si që është edhe shëndeti lëkurës shuaj. Vaj u është një përbërës të lëbësor në shumë produkte kozmetike, redukton skuqen dhe intjen dhe mund të ngadalësoj gjithashtu shfaqin e rullave në lëkurë. Vaj u ka veti të fuqishma antibakteriale dhe shërben si një disinfektues natural. A i do ju ndihmoj edhe të umni peshën e tepërt. Shumë studime kanë të reguar se ndikja e një ditë të mëzdetare, e cila është kryesisht e pasur me vajin e ullirit, ka një efekt pozitiv në peshën e trupit. Më shumë se 180 njërës morën pjesë në një studim të revjeqar që provoj se konsumimi vajit vajt ullirit indihmon të ata që të humnin në peshë. Ajo është i mirë për truri. Kosumimi regull të vajt ullirit heç grumullimin e plakave brenda qelizave të trurit, Këto plaka mund të shkaktojnë në sëmundjet Alzheimerit, sëmundjet më të zakonçme mendore në bo. Njërzit që pinë regullisht vajnë e ullirit, ka një memorje më të mirë se sata që mbaj një djetë me pak në dyrë. Për mirëson shëndetin e kockave. Vaj ullirit një mon njërzit që vuajnë nga artriti rëmatoit. Kjo funksionon më mirë kur kombinohen me vajnë e peshkut, një burimi pasur me acide yndyrore omega 3. Përbërje që gjendë në vajnë e ullirit, për shëndetin e kyqeve dhe ngurdësimin të cilës shkaktojnë edhe artrit. Ky vaj është ideal sepse zvogëlon inflamacione. Pasurimi djetësuaj me vaj u liri dhe ushqimet të tjera ma acide i ndyrore omega 3 zvogëlojnë inflamacione në trup. Nga anë tjetër mund të ndihmoj në parandalimin ose shërimin e gjëndjeve të ndryshme të lëkurës të shkaktuara kryesisht nga inflamacioni, për shëndetin e zorve. Disa lloje të bakterieve që gjenden në stomak mund të shkaktojnë ulcera. Vaji i ullirit është provuar se lufton bakteria dëmtuese, disa prej të cilave janë rezistente ndaj antibiotikëve. Vetëm 30 gram vaj i ulliri ekstra të virgjër në ditë mund të shkatërrojë bakteria të dëmshme në më shumë se 14 ditë. Ky vaj do të kontrollojë nivelin e sheqerit në gjak. Vaji ullirit mund të jajë të gjithashtu një sekretues për uljen e glukozës në gjak. A i mbrun trupin nga diabetit tipi 2 dhe mund të zvogloj rezikun e ti me të paktën 20%. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu. Marja e vaj të udhirë gjdo dit në dietën të uaj mund të ndihmoj të menagjoni peshen, të kontroloni diabetin, të lehtësoni dhe presionin, të mbarë një funksionet njëse në nivele optimale dhe të mbrojnë nga së kronike. Jo dhe gjitha vajrat e ullirit janë të njëjtë. Për e tyre ushqive se mund të ndryshojnë në mënyrë të konsiderueshme, kështu që së gjithë një vajrat që përmbajnë në vetime antioksidues. Ullin të nuk piqen plotësisht nga jeshil në të zinë dhe në fund të dimrit, dhe janë ullin të jeshil që janë më të lartë në polifenole antioksidant, të cilët janë shumë të rëndësishën për organizmin tuaj. Jo vetëm që vaj u lirit, i e pëshi e ushimore më të mirë gatimeve, por siguron energji dhe është një makronutrient me përfitimet të shumë të shëndecore. Ndyra ndihmoj në nëthithje në shumë vitaminave, përfshirë vitaminë në A, D, E dhe K, kështu që ato mund të përdore nga trupi juaj. Këndyra është me rëndësi jetike për ndërtimin e membranave qelizore dhe qethjeve që rëthoj në nerva. Trupi juaj ka nevoj për ndyra për funksionet të tila si mpiksja e gjakut dhe kontraktimet e mushkujve. Fenolikët në vajnë e ullirit ka në veti antioksiduese, antimikrobike dhe antiflamature që kontribojnë në përfitimet të shumëta të një lukje gjedhe me vaj ulliri në di. Inflamacioni kronik mund të kontribojnë në sëmundjet të tila si tumoret, diabet, sëmundjet alzheimerit, zemër, madje dhe mbipesh. Antioksidantin kryesor në vajnë e ullirit është oleo kandal, i cilin ndanë karakteristika unike antiflamatore si pas një studimi të vitit 2014, të botuar në revistat shkencore dhe ato të cilat ka në rritur në përfundim se vaj u lirit ekstra i virgjër ka efektet të njashme edhe për të lehtësuar problemet të të kujtesës. Nëse jeni në depresion, një luk vaj u liri në dit, mund t'ju vi në ndihme. Truri juaj është 60% yndyrorë, që përbëhet pjesërjesht nga acide ju ndyrure të pangopura omega 3 dhe omega 6. Vyndyrën ato omega kontrollojnë në zhvillimin dhe funksionin normal të trurit dhe shpërbëhen dhe qërgullojnë në gjithashtu problemin tuaj. Vaj u lirit ndihmon edhe me problemet e kujtesës. Marje vaj të u lirit qdo dit mund të kontribuji në zvogëlimin e reziku të humbjeve të kujtesës. Humbjet progresive të vaj të u lirit lidhen me sëmundit Alzheimerit dhe me qregullime të pak të veshme të lidhra me moshër. Për diabetikët, një lukë gjedhe me vaj urdhiri në dit mund të ndihmoj në përmirësimin e reagimit të qelizave ndaj i glukozës, nda mund të apërdojnë një atë në dobinë të uaj. Pas i të adigjonit këtë video, do juftoja ati bonit like, dhe të shpërndani atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tukë.